Po për vjes, mos më qen frika ajo droja se edhe po ngarkohemi shumë me raste jo Itali, jo Zvicër, jo në Kosovë, jo në Shqipëri dhe po na ndikon psiqik. Po sikur kemi pas nevojë për një çësi lloj pushimi, një afërsi dhe njerëz pak po janë më të dashur me vetë. Mirë po, dorë me të kalë, drejt me të kalë dhukë pak më ka morë molli për familjen, për pjesën tjetër që i kemi në klinë atje, se kanë po edhe në që sa kohës, në kanë po në që sa kohë, në karantinë, po shpesojmë që kanë diku pozitivisht, për shkak që ma heret e mora një lajmë, kanë dollë rrëth 45 persona me cilë ta e ka pas kontakt, kanë dollë negativ rezultatet, ndështë e kanë diku edhe karantina.